Se vini miq, mirë se vini në People. Sot është në fakt mbyllja e javës. Dita e premte do të na sjellë në pjesën e parë me arrestimin e një 25 vjeçare e cila duket se është kapur duke shfrytzuar fëmijën e saj një vjeç. Ka qenë ky rasti i parë cilin duam të ngrem sot në panel diskutimi. A është rasti i parë, a është rasti të cilat ne i kemi në përditshmëri në fakt të dukshëm edhe në shoqërinë tonë. Po do doja në fakt që ndalesha pak vetëm këtu duke u diskutuar në pjesën e dytë edhe për sa i përket takimit në New York të kryeministrit Rama. Një takim që kanë mbledhur një pjesë të shqiptarëve, disa të cilët festojnë, disa të tjerë të cilët duket se kanë refuzuar që të jenë prezent, një publikim gjithashtu edhe në qendrat kryesore të aty ku dritat qëndrojnë gjatë gjithë kohës ndezur në New York, ku bëhet me dije se do të ishte edhe takimi në New York i shqiptarëve të Amerikës me kryeministrin Rama. Ka shumë nga ata cilët kanë refuzuar që të jenë prezent. Po, a ka një përçarje ky takim i kryeministrit tonë me shqiptarët cilët aty janë atje, cilat janë arsyet konkrete? Flasim se këtë vit do të jetë edhe vota e diasporës, një vot shumë e rëndësishme që ndoshta do të sjellë edhe një ndryshim apo jo për sa i përket edhe parashikimeve zgjedhore. Megjithatë, do të bëjmë bisedë në pjesën e dytë, ndërkohë do të ndalemi pak tek skandali në Suedi. 33 gra janë operuar duke u hequr mitra. Në fakt, kjo ka ardhur si pasojë një diagnoze të gabuar të kancerit në të. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Kush do të gjykohet për këtë krim? A kemi raste të tilla në Shqipëri? Si vendoset një, pra si kategorizohet në onkologji edhe kanceri i mitrës, kur planifikohet që të bëhet heqja e saj në raste raportuar edhe në gradat specifike dhe në nivelet specifike të vështirësisë, po sigurisht kjo është një situatë që vën në lup të gjithë planin e mjekëve që jetojnë jo vetëm në vendin nordik, po besojnë në të gjithë vendet e tjera, se kur flasim këtu për nivelet më të larta të shëndetësisë që janë ato të vendeve nordike, imagjinohet edhe në vendet e tjera të Ballkanit ku jemi edhe ne. Do ta nisim bisedën tonë, do ndalemi pak tek rasti i parë, kështu që fillojmë direkt me siglën e programit People. Përpara se të prezantoj dhe të ftuarit në studio, po e nis me një përmbledhje për sa i përket edhe raportimit të policisë. Në fakt ka qenë ditën e sotme një njoftim ku duket se ditën e djeshme ku një njoftim i policisë ka sjellë rastin e 25 vjeçares për veprën penale kish trajtim i të miturit parashikuar nga neni 124B i kodit penal. Shtetasja është konstatuar në rrugën e Elbasanit së bashku me fëmijën e saj të mitur 1 vjeç e gjys, të cilën e kishte nxjerr për të lypur. Ky ka qenë dhe njoftimi i policisë. Shërbimet e komisariatit të policisë numër 1 në vijim të punës për parandalimin e rasteve të fëmijëve në situata të tilla shfrytëzimi, sigurisht që për arsyet e lypjes sjell edhe situata të tilla për cilat mbeten për të gjykuar. Megjithatë, është ky rasti i vetëm, a ndërkohë nga ana tjetër, sa raste të tilla paralele mund të kemi? Përse ne i kemi parë deri tani rrugëve dhe çfarë thonë qytetarët, ata të cilët janë në timon edhe her pasere trokasin në xhamat e tyre fëmijë të cilët kërkojnë para, lypin para. Deri ku do të shkojë të paktën e gjithë kjo sistemi dhe a është kjo vetëm një shifër për sa i përket raportimit të raportimit sigurisht të policisë. Pra flasim ndonjëherë edhe për statistika. Do kemi mundësi për ta diskutuar me të ftuarit tan. Eranda Gjonaj, avokatja, është në studio, mirë se vjen, kënaqësi. Kemi gjithashtu edhe Gentian Serianin. Po her pas here ndodhin këto pjesët e ndryshimit të mbiemrave, po aktivist, avokat i cili merr gjithashtu edhe me çështje, do ndalemi edhe pak tek çështja në fjalë dhe do të kemi edhe Ledianën e cila do të pyes shoferët nga terreni. Mirë, do të kemi edhe Pranverën, po do të konfirmoj regjia për sa i përket prezencës së saj në pjesën e parë. Pranvera Dhima, punonjëse sociale, këshilluese për prindërimin, është gjithashtu në lidhje Skype. Mirë se vjen Pranvera. Kënaqësi. Ndalemi pak tek rasti në fjalë. Ishte një rast i cili një nën 25 vjeçare, një fëmijë 1 vjeç i cili shfrytëzohet për lypje, si e ke parë ti këtë ndjekje nga komisariati numër 1 të policisë? Në fakt fenomeni i lypjes është një fenomen kompleks. Dhe që nuk është shumë e lehtë për të trajtuar. Mendoj, pa ditur detajet të dosit dhe të rastit, mendoj se duhet tjetë rasti përsëritur, gjithsa ka arritur që të shkojë çështja në prokurori dhe më pas prokuroria të bëjë i përsëritur arrestimin, nga në nën fjalë. Mendoj tjetë e tillë, se do nuk e besoj ndryshe që tjetë një rast isa po parë, apo isa po identifikuar dhe të shkojë direkt e rastin prokurori dhe të jemi parë një situatë të tillë ku nëna është arrestuar.
Por ashtu si thash në fillim që këto janë raste komplekse dhe që kanë nevojë për një lloj kompleksiteti në ndërhyrje. Çfarë do të thotë? Pse është e komplekse? Nëse flasim për familje të cilat nxjerrin fëmijët e tyre për të lypur, duhet kuptojmë situatën e tyre ekonomike, duhet kuptojmë edhe vitet e shumta që ato kanë dhe kanë kthyr tashmë në një kulturë të tyre pune shfrytëzimin e fëmijëve. Pa dyshim që ka një moment që ne duhet shohim dhe reagime tila që janë raste precedente që duhet vlenë për të tjerë që të mos shkojnë drejt kësaj, por nuk duhet shqëndrojmë vetëm tek ana e shkopit, duhet me pa tjetër që ne kemi edhe karoton. Dhe kur të flasë për karoton, flasë për institucionet përgjese të cilët duhet të menagjojnë në raste të tila, që nuk është vetëm një institucion, fatkesish ne shohim vetëm punonjësit e mbrojtjes së fëmijëve të cilët janë në terren dhe që marrin gjithë përgjegjësinë e trajtimit të rastit, por pa dyshim që ka nevojë dhe për institucione të tjera të cilët duhet të jenë bashkë për të bërë të mundur trajtimin dhe nxjerrjen nga kjo situatë të familjes, si do të thotë, duhet të jetë zyra punës, duhet të jetë shërbimi shëndetësor, duhet të jetë arsimor, por duhet të jenë edhe SPZ-t apo specialistët e zonës që pra ti mendon që i takon si përgjegjësi vetëm institucioneve në këtë rast për një për të ndërhyrë opinion më të gjerë, pra për një ndërhyrje më të gjerë. Për të ndërhyrë në kohë, por edhe për të patur rezultate në ndërhyrje. Se nëse kemi një rast që mund të jetë përsëritës, do të thotë që nuk kanë qenë efektive ndërhyrjet e mëparshme. Pra që ne të kemi ndërhyrje të efektshme, por edhe që ne të kemi, mos të kemi situata të tilla, në vazhdim ka nevojë për të pasur ndërhyrje komplekse, ashtu siç është edhe grupi ndërsektorial ku ngrihet për raste të tilla. Që do të thotë, nëse kemi raste abuzimi, shfrytëzimi, apo keq trajtimi të miturve, pa dyshim që e institucioni i parë që vjen lëvizje është mbrojtja, njësia mbrojtjes së fëmijëve. Por aty mbetet vetëm njësisë mbrojtjes fëmijëve. Edhe pse bën pjesë e takimit ndërsektorial institucionet e tjera, fatkesish institucionet e tjera nuk janë proaktive dhe nuk vijnë në ndihmë institucionit të mbrojtjes fëmijëve për ta trajtuar. Ne kemi vite që në fakt nuk mendoj që shoqëria edhe shoqëria civile ka aktivizime të pafundme për nëse pra flasim vetëm për një komunitet të caktuar, apo kjo është një shqetësim që ne po e shohim edhe më gjerë? Po, Randa. Me Leonit vazhdoj mendimin e kolegut, por unë do të thoja diçka tjetër. Unë mendoj që kjo është rast i parë që bëhet publik, të paktën qoftë nga një kërkim i thjeshtë që bëra në internet. Raste të tilla të denoncuara nuk ka patur, ka patur para pak vitesh, që kanë qenë denoncime nga qytetarë të shoqërisë civile, domethënë jo nga institucionet, por kjo është rasti i parë që po bëhet publik dhe që ka zë. Kjo personalisht, jo për të paragjykuar sistemin ose për të folur kundër sistemit qoftë shoqëror qoftë të institucional, kjo është sepse ka kohë që ka filluar puna në fakt, ka kohë që drejtoritë e policisë vendore dhe bashkitë po bashkëpunojnë, po përpiqen që të bashkëpunojnë në nivel institucional për të përmirësuar situatën, sepse ligji është bërë, po themi është përmirësuar dhe është cili ligj? Perfeksionuar ligjin për përgjithësi, ligji për mbrojtjen e fëmijëve. Okej. Për drejtat e përmbrojtjen e fëmijëve, që është ligji më i ri, po themi, kuadri ligjor më i ri dhe më i plot është ligji i vitit 2017 për të drejtat e përmbrojtjen e fëmijëve. Tani ligji ka dalë, strukturat teorikisht janë krijuar. Ka detyrimisht në çdo bashki një punonjës për mbrojtjen e fëmijëve në çdo bashki dhe në çdo strukturë organizative që është në varësi të Ministrisë Shëndetësisë dhe të Mbrojtjes Sociale. Por ne vazhdojmë ende shohim si fenomen pra në shoqëri. Ajo që mendojmë realisht është që po kërkohen shifra. Nuk ka patur raste. Okej. Nuk ka patur raste publikuara, jo vetëm publikuara, nuk ka patur raste. Do të thonë po të shikojmë raportet, nëse se kjo ishte një gjë, pra ti kur e sheh sot ti po merr një lajm të uar. Se përdit, ne shohim përdit. Kushdo nga ne që mund të bëjë një denoncim, e ka policia apo prokuroria e ka rastin gati, nëse duhet hapet një çështje ose nëse duhet hapet një procedim. Do të thonë ky është shembulli i parë, është rasti i parë që tani do i hap rrugën një aktiviteti mendoj në mas të gjitha organeve ligjzbatuese
dhe konkretisht më shumë besoj se do kemi punë bashkit, sepse ato kanë njësim përkatëse që merret me. Pra, ti thua tani do fillojmë do kemi shifra. Unë mendoj që tani do fillojmë do kemi shifra, do ketë operacion, jo arrestime, unë po mendoj raste që do raportohen. Të cilat do raportohen edhe në polici. Këtu unë nuk e besoj. Pastaj mbetën raste në informacion që kam në bashki, ka raste pafund po situata të tilla. Po do fillojë. Po që raportohen nga kush? Raportohen nga policia? Nga njësitë e terrenit. Jo, do filloj. Pra, nga njësitë e terrenit. Njësitë e terrenit, pra që janë çdo bashki ka njësitë e terrenit, ka punonjës të mbrojtjes së fëmijëve që janë në terren dhe që identifikojnë raste të tilla. Por duhet sensibilizim dhe dua të them këtë gjë. Por dakord, pra, okay, mirë, ta kuptoj pak. Raportohet çfarë do? Po pra, ky ishte shqetësimi im. Shqetësimi ishte që pasi raportohet një rast, mblidhet GNT-ja, grupi ndërsektorial, diskutohet, bëhet një plan individual për ndërhyrje, për të sistemuar fëmijën apo edhe familjen e fëmijës, dhe çfarë ndodh më pas, këtu shëndron problemi. Pra, identifikohet, bëhet një plan ndërhyrje, por nga ana tjetër, nga informacionet zyrtare që kemi, buxhetet e bashkisë nuk ekzistojnë për të ardhur në ndihmë në zbatim të VKM-s për kace, për raste të tilla në fëmijët në situatë rrugë apo fëmijët në shkollë. Ti koleg, pse mendoni që këtë herë u arrestua? Aty ka plot njerëz në rrugë që mund të arrestohen. Pse në rastin konkret u arrestua ana? Ja të ta kthemi një pyetje. Pse u bë vetëm rasti i Korçës precedent për martesën, për lidhjen edhe lindjen në moshë të hershme? Pra, janë raste kur me të vërtet funksionon sistemi, që do të thotë, në rastin konkret nuk e di shumë në detaje dosjen. Nëse bëhet fjalë për një rast që njësia e mbrojtjes së fëmijëve apo institucionet përgjese i kanë dalur borx, i kanë dalur borx ta saktënonë. Jo, po këtu po flasim për një gjë tjetër. Rasti 14 vjeçares ishte një rast tjetër dhe rasti i shfrytëzimit të një fëmije është një rast tjetër. Po janë të rastme të vetme. Të paturit një 14 vjeçare e cila tashmë është lajm, nëse dikur deri dje nuk ishte lajm, sepse në një kohë Shqipëria kishte gra që lindin 16 vjeç, sot në një shoqëri e cila pretendon që po shkon shumë herë më e hapur dhe më emancipuar, dhe me idenë që ka vendosur një rregullator ku gjithë secili vendos për trupin e tij, po duhet të jetë mjaftueshëm i rritur, pra për të vendosur për të marrë këtë lloj përgjegjësie, ne kishim një rast sporadik, dy raste sporadike të cilat i transmetuam në media. Po në këtë rast në terren ka shumë raste të tjera. Por në rastin e bërë bisedë ngjente. Po, patjetër, po në rastin e bisedës në studio dhe s'kishte ai shumë raste. Ishte përgjigja e pyetjes pse u bë ky rast. Jo, Eranda sot, Eranda po thotë, ne kemi, ne sot dalim dhe kemi 10 situata, 100 situata të tilla, të cilat i shohim në përditshmëri. Pra, përse vetëm një rast në këtë koncept? Edhe kanë duke u përgjigj që në një rast funksionon i gjithë sistemi, do të thotë, nëse sot un kam pasur bisedë me njësinë e mbrojtjes së fëmijëve në qytetin e Tiranës, po kemi 25 raste të raportuara në institucionet përgjegjëse dhe nuk ka filluar procedimet penale. Pse? Sepse janë pushuar. Do të thotë që në këtë rast nuk ka funksionuar. Në Tiranë ishin apo? Në Tiranë. Okay. 25 raste që janë dërguar për të ndjekur penalisht, nuk ka. Dhe nga njëra anë un si mbrojtës drejtave një them shumë mirë bën. Sepse ne nuk duhet shkojmë vetëm me anën e penalitetit. Ne duhet shikojmë çfarë nuk funksionon realisht edhe nga ana tjetër, nga ana e trajtimit, dhe unë po them, është fenomen shumë kompleks, ka nevojë për një kompleksitet edhe të ndërhyrjes në rast. Kur kemi, themi që kemi nevojë që atë nënën ta trajtojmë, ta mbështesim, duhet patjetër që ty në punë programet e nxitjes punësimit apo zyra punës. Por që ty programin nxitës punësimi apo zyrat e punës, patjetër që duhet shkojnë me diçka konkrete duke pasur dhe parasysh edhe tipologjinë e kësaj nëne. Pra ne nuk mund të themi që nëna ka zgjetur këtë punën sepse kjo është me të ardhur shumë të mirë se sa një punë tjetër. Por ne duhet kuptojmë pak më shumë çfarë tipologjie ka nëna, çfarë arsimi ka nëna, si mundet të shkojmë dhe të qasemi për ta integruar në tregun e punës. Pra ne nuk mund të shkojmë dot me logjikën që po ne kemi programe të punësimi dhe është e barabart për gjithë. Po jo, ne nuk i kemi gjithë njerëz të barabart. Kemi njerëz me arsim, kemi njerëz pa arsim, kemi njerëz me aftësi profesionale, kemi njerëz pa aftësi profesionale. Po, vazhdoni. Keni të drejtën tuaj për të bërë pro dhe kundër në këtë bisedë, sepse për thënë vërtetën sa merr lajmin e lexon është shqetësuese, po ndërkohë është një fenomen që ti edhe e ke parë dhe nga ana tjetër thua, ore, pse vjen tani ky? Është e trishtueshme ta thuash, por ne jemi mësuar me këtë pamje në rrugë dhe me fëmijë që lypin, dhe sigurisht fëmijë që lypin janë fëmijë të shfrytzuar nga prindrit ose ndoshta edhe nga persona që i trafikojnë dhe i shfrytzojnë për këtë lloj punësimi, po themi.
Tani po i përgjim vetë pytjes që bëra. Pse këtë herë u arrestuam? Nuk është funksionimi sistemit, sepse këtë herë funksionoi sistemi. Është dështimi i gjitha mënyrave tjera, që janë më sociale, të ishin më sociale, më edukuese. Në momentin që dështon mënyra e lehtë, e butë, mënyra edukuese, që duhet absolutisht në raste të tilla, në qoftë se nuk ka fuqi edukimi, atëherë do jetë forca shtrënguese që do e bëj precedentin e parë dhe shëmbull për të tjerët. Po të shikosh, pra ti mendoj që është bërë shëmbull? Është bërë shëmbull. Për mendimin tim, arkiku nuk vepron më. Dakor. Si mendon që është bërë shëmbull? Ku? Tek cilje, tek një komunitet, tek komuniteti në fjalë. Në moment do fillohej që ta shpërsoheshin pak masa, duke qenë se nuk ka funksionuar deri tani, pavarësisht punës të mirë, unë besoj te puna e mirë që veçanërisht të rinjt që janë punësuar tani në sektor që janë të natyrës sociale, unë besoj te puna e tyre. Por ky është një fenomen i vjetër si traditë e këtyre komuniteteve që lypin dhe që i përdorin fëmijët për të lypur. Dhe i ri në trajtim me seriozitet nga shteti. Do të thënë sapo ka filluar të kesh 5 vjet apo 6 vjet që po merresh po e trajton shteti me seriozitet këtë problematik, është shumë pak kohë. Gjërat nuk ndodhin sot për nesër. Deri tani janë ngritur strukturat, po më përpara nuk ka qenë. Si është duke trajtuar me seriozitet? Është duke trajtuar me seriozitet, sepse sepse kanë ngritur strukturat, ligjet është përmirësuar dhe strukturat janë krijuar. Tani këto struktura deri më sot nuk kanë qenë shumë efikase, jo për faj vetëm të personave që punojnë aty, por për faj edhe të për shkak edhe të vetme qytetarëve. Ne, personat, qytetarët e thjesht nuk jemi aq të sensibilizuar në ne gjëja e parë që bëjmë para gjykojmë. Dhe këtu përfshi dhe ne profesionistët e kësaj fushë, që punojmë në fusha që janë pak të lidhura me aspekte umane, edhe ne këtu i paragjykojmë ata persona që po lypin dhe ata persona që kanë futur fëmijët aty. Dhe ne themi në momentin e parë që përballemi, pse ne nuk i denoncojmë? As unë as ti, më falni që u drejtohem. Nuk i denoncojmë, pse? Sepse ne e dimë që është pjesë e stilit të tyre të jetesës. Këto komunitete, pra është pranuar thua përmendjen dhe përsyrin. Dhe ne duke i nënvlerësuar. Pra jeni duke thënë që ka dështuar shteti. Po ka dështuar shteti. Jo, ka dështuar mënyra. Duke parë që ka dështuar shteti, ne nuk mund. Forca shtrënguese. Forca shtrënguese. Po. Po. Pra po kjo është zgjidhja. Nuk po them që këtu ka funksionuar, këtu ka dështuar. I thatë ka funksionuar, unë them ka dështuar. Ka funksionuar thash në kuptimin. Sepse po të shikosh veprën penale, është një vepër penale që dënohet 2 deri në 5 vjet. Tani ne e dim shumë mirë. Ne që punojmë në këtë fushë e dimë shumë mirë që nuk ka vend për arrest në këtë rast. Po, po, të shënuar arrestuar nëna. Jo vetëm për shkak të masës së dënimit, por për shkak sepse ne e dimë dhe mund ta imagjinojmë se nga çfarë komuniteti vjen ajo. E dimë shumë mirë që përgjegjësia dhe faji, niveli, shkalla e fajit ulet në rastin që këtë veprim e bën, po, që e bën një grua që është pjesë e atij komuniteti që ne e dimë që e kanë stiljetese dhe kultur pune, e tha shumë mirë kolegu. Dhe në këtë rast, niveli shkalla e fajit është aq e ulët dhe rrezikshmëria e saj teorikisht bie si person dhe ajo nuk duhet të jetë arrestuar. Kështu që ligjërisht ajo nuk duhet të ishte fare me mas arresti, unë nuk e di, të them drejtë, nuk kam informacion ndoshta. Po pra, se nuk kemi informacion. Ndoshta ka qenë thjesht ndaluar dhe direkt doli lajmi dhe ndoshta e kanë liruar tani. Këtë nuk e dim, sepse lajmi është shumë i freskët. Ndoshta është thjesht me mas ndalimi dhe jo arresti. Po, se doja të përfshija edhe pranverën, po pranvera. Kisha në plan, po thashtë ta mbaroj e randa tani edhe direkt fjallën. Jo, po përfundoj. Dhe unë për këtë arsye them që tani fillojnë masat shtrënguese për të bërë shëmbull për komunitetin atje dhe për në shoqërinë civile ta dëgjojmë dhe të sensibilizohemi. Ajo është shëmbulli që në vetë vete, po ta shikojmë nga perspektiva e rastit. Po si do nga komuniteti, se dhe kjo tani mbetet për të diskutuar, po ja, ta përfshi edhe pranverën, do ta diskutojmë edhe me pranverën edhe e zgjerojmë bisedën. Po pra, po e ndjek me vëmendje bisedën në studio, në fakt në të dy avokatët, unë jam duke qenë dhe nga profesioni punojse sociale, kam ndodhur shpesh të kem kontakt me nëna të tilla dhe me persona të cilat i kanë shfrytzuar në fakt fëmijët për një arsye apo për një tjetër për të nxjerrë në rrugë në situatë lypje. Dhe ky është një problem shqetësues dhe patjetër që numrat në fakt edhe ato zyrtar megjithëse statistikat mungojnë, numrat nuk janë ato që janë në të vërtetë, neve po të shikojmë në kryqëzimet kryesore në hyrjet në daljet e Tiranës si shikon vazhdimisht pa pushim persona të komunitetit rom apo egjiptian të cilët vet janë në situatë rruge dhe përdorin dhe fëmijët e tyre për lypje. Në fakt, unë nuk e konsideroj këtë si një rast të ekspozuar për të marrë shembull, sepse ata nuk kanë nevojë për një shembull, ata kanë nevojë për më shumë për një dorë nga shteti që të ndryshojë situatën e tyre.
Mungesa atyre e shpresës është kaq e madhe, sa që ata nuk shikojnë një rrugë zgjidhje tjetër. Nuk është sa ata e zgjedhin atë rrugë si një dëshirë për të punuar në atë formë. Disa e kanë përmbjetes, disa e kanë shndëruar në profesion. Që do të thotë, një pjesë e këtyre prindërve në fakt, edhe po t'ju ofrosh një punë, mund të shkojnë një ditë, dy ditë dhe fillojnë tregojnë të pakënaqur, mund ta lënë punën dhe ka patur plot raste të tilla e di dhe nga praktika ime profesionale, të cilët ju kanë ofruar punë dhe e kanë lënë punën sepse u është dukur më lehtë të lypin në rrugë dhe të përdorin mundësisht dhe fëmijët, duke ditur që ndaj fëmijëve njerëzit komuniteti janë më të ndjeshëm dhe kanë prirjen që t'japin pak më tepër para. Kështu që ka raste të tjera të cilat flasin për prindër të cilët janë të divorcuar ose janë prindër të vetëm ose janë të veja, të cilët i përdor është në situatë rruge, praktikisht jeton në një situatë rruge dhe rruga është vendi i mbijetesës së vet. Prandaj nuk mund të jemi të pandjeshëm dhe vetëm tregojmë gishtin për të gjykuar. Sigurisht kjo nuk është një fenomen i ri, kjo është një fenomen shumë i vjetër. Por një nga problematikat kryesore që lindi në këtë moment, në qoftë se neve patjetër është abuzim dhe unë nuk dua ta zbuz këtë gjë, absolutisht jo, fëmia është viktimë në këtë rast dhe ka nevojë të mbrohet nga ata të rritur të përgjegjshëm. Dhe nëse prindi nuk është i përgjegjshëm, pa diskutim që duhet futet në lojë shteti dhe aktorët e tjerë të politikave sociale. Por është e rëndësishme të kuptojmë gjithashtu që në një situatë rrugë nuk është e lehtë të ndryhysh pasi ti edhe nëse e prangos nënën në këtë rast, ku do shkojë fëmia? Në shumicën e rasteve ata nuk kanë jetë komunitare apo familjare, nuk kanë lidhje gjaku të cilët mund marrin përgjegjësinë. Si punojnë sociale pra vera po thonë që ti ke rastisur nëna të cilat janë në situata të tilla. Flet me to, i pyet si e perceptojnë ato? E perceptojnë si një gjë të gabuar? Ata e din që kjo nuk është e shëndetshme, por nuk shohin rrugë zgjidhje tjetër. Mua më është dashur të punoj, jo praktikisht, nuk kam qenë punojse për njësinë e fëmijës, por në profesionin tim më është dashur shpesh herë të takohem me nëna të tilla dhe kam ndaluar dhe vetë në rrugë, qoftë për t'i thënë, për përpiqur ta ndërgjegjësoj dhe t'i flas që fëmijët duhet të ishin në shkollë në këtë orar, nuk duhet të nxjerrin sepse është e dëmshme. Këta fëmijë kanë një rrezikshmëri shumë të lartë ndaj abuzimit, ndaj abuzimit seksual, gjithashtu dhunës, problemet ndryshme shëndetësore për shkak të ekspozimit ndaj kushteve të ndryshme atmosferike, motit, shpesh janë subjekti aksidenteve nga makina të ndryshme që ndodhen në rrugë. Pra, problematika aty është e shumë llojshme, por lindje problem gjithashtu që neva po për le të themi shteti jon, politikat sociale punojnë për në funksion të deinstitucionalizimit. Pra, nëse ti e merr atë fëmijë dhe e çon në një institucion, në një shtëpi fëmije, në fakt është një strategji kundra asaj që po punohet aktualisht, sepse qëllimi është le të mbyllim institucionet. Dhe këta fëmijë praktikisht gjenden në një situatë të pa favorshme, sepse institucioni kuptojmë që s'është më e mira për ta, por nga ana tjetër kush është më e mira? Rruga gjithashtu nuk është më e mira. Dhe si mbi dakord me avokatin që tha, duhet një ndërhyrje shumë planshe, nuk është kaq e thjeshtë si ndërhyrje. Të gjithë e shikojnë në rrugë, por nuk është kaq e lehtë shkosh dhe t'ia marrësh nënën fëmijës nga krau, edhe ti thuash kjo është gabim dhe këtu mbaroj. Prandaj duhet sensibilizim, duhet punë në fushën e aspektin e ndërgjegjësimit për nënat, duhet të ndërtohen politika sociale të tilla që praktikisht nëna ta marrin ndihmën ekonomike vetëm kur fëmia ka një përfshirje aktive në shkollë, le të themi. E qartë, kur fëmija shkon rregullisht në shkollë apo në qerdhe. Por çështja është që a kuptohet pra përgjegjësia, a kuptohet vërtet nëse pra që i din edhe rregullat për të shkuar në kopësht apo për të çuar në qerdhe, se edhe kjo mbetet për të diskutuar. Pra pse zgjidhin? Pse duat kuptoj? Pse zgjidhet lypja dhe nuk zgjidhet për të punuar për shkakun në një institucion tjetër? Ka plot vende pune cilat janë? Në shumë raste janë vendet e punës që ofrojnë. Në shumë raste edhe nga persona konkret real që unë jo dhe kam patur të bëj me të dhe kam patur. Punoj tek zyra e punësimit. Pra, do të thënë, nuk e punoj dot tek. Jo, ndjes pranvera me që më pyeti Genti. Po. Vetëm ta mbaroj këtë fjalë. Po, përfundoj atë lutem, po. Pse nuk e çojnë fëmijën në qerdhe? Për shkak se në shumicën e rasteve ata nuk kanë një adresë vendbanimi dhe nuk u pranon qerdhja shtetërore publike e bashkisë ku ata jetojnë, nuk ja pranon fëmijën sepse nuk kanë plotësojnë dot as dokumentacionin. Dhe kjo është një nga arsyet pse ata vazhdojnë të jenë në situatë rruge dhe nuk e çojnë dot fëmijën. Dhe di personat të cilët kanë dalë vet nga shtëpia e fëmijës, janë rritur në shtëpi fëmije, janë bërë nëna vet, po. Dhe po i rrisin fëmijët në situatë rrugë sërish, sepse e tillë është jeta e tyre, ata nuk mund të kenë dot një kontratë çeraje diku
që pastaj të mund të asistemojnë fëmijën dhe qerdha apo në kopësh. Pra, jemi sërish të ndërhyrja ndërsektoriale. Nëse ne asaj nëne do t'i ofroni një vend pune, si pas kushteve që ajo ka, si pas aftësisë arsimore që ajo ka, nëse kësaj nëne ne do t'i jemi mundësi që ta trajtonë bonusin e qeras, që është shumë e vështirë që ta marrë nëna bonusin e qeras, sepse duhet të ketë një kontratë qeraje, po që një qeradhënës t'i japi një shtëpi me qera, një zonje e cila është në të gjëndje, është e pamundur. Pra ndaj e ngrita prej fillimi që ne është fenomen shumë kompleks dhe ka nevoj për ndërhyrje komplekse në disa drejtime. Ne nuk mund të themi që zgjidhja e kësaj situate është marrja e fëmisë dhe dërgimi i fëmisë në një qendër jetimore. Nuk është ndërhyrje që ne t'i heqim kujdestarinë prindërore. Gjendje, që të shkojmë edhe pak tek Lediana, sepse kemi me qytetarë dhe jo të gjithë të ndalojnë kur je në terren. Por në rrugën ku nëna 25 vjeçare në fakt është ndaluar nga autoritetet e policisë, aty ka shkuar edhe Lediana për të pyetur qytetarët. Lediana, po, me kë je aty edhe cili është mendimi i qytetarit? Përshëndetje Flori, sikur se the ti jemi në kryqëzimin e rrugës së Elbasanit. Jam një zotëri dhe duhet ta pyes pak çfarë mendoni për fëmijët e vegjël që lupin në rrugë. Unë për mendimin tim lypsart janë njerëz të thjeshtë si gjithë qytetarët e tjerë dhe ata i bën papunësia me fjalë, nga që s'kan punë atë gjone, se titri po të ketë punë nuk delën rrugë të madhe të lypi. Vetëm kjo i bën me fjalë papunësia, nuk kanë një punë. Janë njerëz allergji dhe dalin kërkojnë. Rasti fundi që është denoncuar ka qenë një 25 vjeçari që shfrytëzonte fëmijën e saj 1 vjeç e gjys për të lypur. Këtë si e komentoni ju? Aty gabim ka bërë ajo. Aty ka bërë gabim. Sepse me fjalë nuk shfrytëzohet fëmia i mitur, tamash fëmijën e mitur e ta nxish në rrugë të madhe. Ajo më mirë të lypte vet. A mendojnë që janë shqiptarë të racisë? Nuk kam dhënë njerëzve të mos punë tek një komunitet i caktuar. E kam parë një plak në rrugë të madhe dhe i kam dhënë. Po. Kurse tani për mendimin tim, nëse sheh ju sa lek jepni për shembull kur i kërkojnë në rrugë? 200 lek, 500 lek. Ju thoni që ju jepni vetëm moshës së tretë? Po, moshës së tretë. Po fëmijëve për shembull kur i shihni në rrugë që lypin, nuk i jepni lek? Po dhe fëmijë të vogël, po aty tek ai fëmijë i vogël dhe mund të paraqitoj me fjalë. Dhe mund ta ketë nxjerr dikush. Si në rastin që the ti, që nxjerrte fëmijën e vet, aty nuk e pëlqej. Fëmijët për shkak kur ishin në rrugë janë të ndonjë komuniteti? Në të komunitetit të rond? Po patjetër një komunitet janë, normale që të kenë një komunitet. Unë e ktheva përgjigje me fjalë lypsart janë allergjin, janë se nuk del nga qefja. S'ka punë dhe del, janë thjesht si gjithë qytetarët e tjerë. A është zgjidhje kjo? Jo, kjo nuk është zgjidhje. Zgjidhje është vetëm puna. Puna është burimi të mirave materiale. Kush punon, fiton, ka diçka për jetën e përditshme. Me vëri siguron gjërat e përditshme, siç është buka, se buka është kryesorja. Po qytetarët duhet të japin lek apo diçka tjetër? Lediana, pyet e pak zotrin. Po tani kjo dhënia e lekëve është sipas dëshirës, sa gjone. Si un për mendimin tim, për shembull, un jap moshës së tretë, i jap dhe ndaj lek, a gjone. Po Flori. Moshës së tretë. Po, përse moshave të tjera? Përse mendon zotëria? Ne do japim gjithë lek, un mund, për shembull, un në një rrugë mund të kaloj 5-6 veta që lypin. Un mund të jap një të moshës së tretë, hajt, po i jap një 500 ose 1000 lek. Ja, mirë, përse mendon zotëria që prindrit që po, lypin si, nuk shkojnë të punojnë, po zgjedhin që të lypin? Si gjithë qytetarët e tjerë. Ne nuk do t'i përbuzim, doli ai edhe për lyp, jo. Ska si, përbuzje. Si e komentoni këto që prindrit që lypin nuk shkojnë të punojnë, po zgjedhin që të lypin? Pa jo, pa i... Ai nuk gjen dot një punë, pa... Pse nuk e gjen një punë? Se po t'i punë punon, ai. Pse? Po nuk... Ai ka rritë... Ashtë arsyeja thua, që nuk gjen dot punë. Po dhe kjo. Përse nuk gjendë të punë si pas ti? Që nuk ka mundësi të gjejnë punë dhe detyrohet pasaj do dalit do lypi pasaj. Po pëse nuk e gjendë në si pas ti? Po se gjendë të punën. Po tani me thënë drejtën Tirana ka punë. Po, kur ka punë, pëse nuk gjendë të punë? Tirana ka punë. Po ka shumë njërës që dhe nuk e gjendë të punën. Dhe se gjendë. Êshtë e vështirë të gjesh një punë? E vështirë tani, e vështirë në base nuk është, po... Dikush e ndjen të vështirë. E qartë. Mirë. Lediana, falenderoje shumë. Falenderoje shumë zotrin për opinionin. Mirë, falenderoje shumë për opinionin.
opinionin e... Edhe për sinceritetin. Absolutisht, edhe mesaj shumë i bukur që s'duhet në asnjë moment këtë përbuzje. Pyesim qytetarët e tjerë, çfarë mendojnë ata për situatën, përse ndoshta pozicion detyrojnë që të shkojnë drejt lypjes në natë tilla. Ka pas raste. Çfarë keni dhënë ju? Kemi pas një grua këtu mes, këtu janë 20 e ca vjeç me ca fëmijë të vegjël. Sot nuk e shoh sot. Mos është ndoshta një 3 fëmijë. Domethënë një djalë të vogël vërtet atë vazhvarite, një dy një gocë, një nuk është dy. Edhe sot nuk e shoh, po për titrat lexova që policia paska kapur me fjala, domethënë gjetet lirë me fjalë kutosa me fëmijë të vogël. Po thoni për rastin e 25 vjeçares që 25 vjeçares, me fëmijën e mbitur 1 vjeç. Do të jesh në rrugë Elbasanit, son këtu kam shpinë domethënë ke shkolla baletit. Po shumë i keni dhënë ndonjëherë lek? Po ka pas rase kësaj jo në fakt se nuk e di se si më duke me fjalla, kupton, nuk... Ne 100 lek, 200 lek, me kupton, një të modhe me fjalla, kupton, bakshishi matë me fjalla, kupton. Si me ndonë zotria për rasin fjalli? Ka bërë mirë? Mirë bërë mirë, nuk e di ka ligja, po s'ka ligja, zotit lej, normalisht. Bëhem pengesë dhe për ne, me zorë kaloj atje. Ka i trotuar, me fjallë, është rirë ati, ajo, e shokja, me fjallë, 25 vjeqarë. Po, është dakord, është dakord, ty e dhe randa nëse është arrestuar? Ishe zotit, abonuar. Vinde ka ora 12, 11, do më thënë, kjo po. Ju jeni dakord që zonja është arrestuar? Jo, për arrestim jam, se aja ka fëmijë të vegjë, nësë ma do menë, me në gjendet lirë, duke sigur të thoshin titrat, që le të zova unë pak, nuk e di, kërë njës 24. Por, nuk e di pasaj, që bëhet, i ka fëmijë të madhorë, dhe bëhet me qëllim kjo punë, nuk e di pasaj, do më thënë, bëm aki. Po sa të dhe nëshë për shemë, nuk është puna e dënimit, është puna që duhet... Keni parë edhe të tjerë që lypin në këtë zonë këtu, apo qofte dhe në... Vëllaj, vetëm atë kam pa, me fjallë, nuk e di, me thënë drejten, njëri që di unë, shkon ke LSI-a, me finja 4-5 vjeç, është një burr, me që di unë, me fjallë. Dhe ke LSI-a, ke shkallë dhe dhe, ke LSI-a është futur. Si me ndonë zotria, përse zgjedhin që të lypja, është zgjedhin lypja, apo është për shkak të situatës? Pra, qëfar i ka bërë ata që të lypin? Me fjallë, po është një 2-3, në një shpikë shumë, me fjallë, për dhe, se me fjallë, rrisi me që radi. Dalin që të lypin, a është një zgjidhje? Po dalin që lypin, Fukaralliku i bën njerëzit të dalin të lypin, a kupton? Pse nuk punojnë për shumë? Kjo 25 vjeçare edhe s'ka pas mundësi për të punu. Nuk e di, bashkia duhet të ndihmoj për punë, paktën. Punë. Pse nuk punojnë? Pastruse ose në një gjë kështu, se mos kujtohen, nuk e di, mbas të aftësive që ka, se unë nuk e dukur në zjarr, mund të ketë edhe shkollë, po themi ose më ishte shkollë lart, më do menaxher, po. Pse nuk punojnë? Po s'duan punojnë, shiko, me të lypur shumë kanë thënë del edhe është një këtu, është si sakat. Se ta që kujtova këtu, ke rrugica, do më ke tjetra, këndër ima tanë. E që sa katë me këmën e katë prerë, nuk e di një burja, 50-10 vjeqë, 50 sa vjeqë mund tjetë aji. Nuk punojnë se... Ka probleme me shëndet? Jo, mërë, jo, ka rase që ju delë dhe më mirë me lypë. Më mirë se sa rroga? Lypës e të punoj? Më mirë lypës e të punoj, po, po. Më kanë thënë shifra fantastika shkencore. Sa? Më mirë puna se sa rroga? Më mirë puna në rrugë se sa rroga. Sa ka dëgjuar zotria? Sa lek mund të marrin? Sa ka dëgjuar zotria? Sa ka dëgjuar? Ore 30.000 lek dita, më shumë se ty ose mua po themi. Ose ky, po na. 30.000 dita. Ore dita, dvjetra, kuptohemi. Po 20.000 lek. Po 10.000 lek me 15.000 lek. Mirë, pyetë zotrin, ju do ta bënit? Ju do ta bënit? Pyetë Lediana zotrin. Më shumë se je këtu, mirë ta ketë ke ke marru gazetarin dhe je këtu, ti e unë tjetri, tjetri, ku them, a kupton populli për Lediana, e di që është pyetje e vështirë për ty, po... Shumë e keni menduar në herë që ta vërë? Jam asë njerë, unë jam me shkollë të lartë, jam pensionë, si kam dalë pensionë. Asë njerë, shumë e shumë e... Jo, Lediana, të lutem, Lediana, sqaroje pak pyetje, të lutem. Po, ju ka plasi pa njerëzme, si i thonë, po, me së qofë, këta romët, kryesisht, janë me fjallë, ka dhe të barë. Mos, nuk duhet bëj diferenci. Pa tjetër. Ma sqaro të lutem pak zotrin. Çështja është, mes një pune të tillë, pra mes një pune ku paguhet 30.000 lekë të vjetra dita dhe një pune ku Ma pyet Flori nga studio se jemi live. Mes një pune që është 30.000 lekë dita dhe ndërkohë lypjes në rrugë me 30.000 lekë dita, kë do zgjidhte zotria? Edhe njërë Flori të lutem. Pra mes një pune 30.000 lekë të vjetra dita dhe një pune dhe lypjes në rrugë me 30.000 lekë dita, kë do zgjidhte zotria?
Okay. Mirë, do ta kalojmë bisedën në studio sepse u shkëputa audio Eledianës, por ishte një bisedë shumë transparente me zotrinë, edhe kishte qenë një vëzhgues i mirë, duhet thënë, i situatës. Si e pe gjeti po. Dhe ku shkoni dhe sa persona, pra që kishte një lloj informacioni të detajuar mbi njerëzit që lypnin në zonën e tij. Po, gjithë terreni, në zona e rrugës Elbasanit, po është rënda. Vetëm me fjalë të thjeshta, ishte fix të dyja këto njerëz, ishin opinioni qytetar, totalisht opinionin. Ishte shumë e zauruese si intervist, mendoj të këtë dy qytetarët. Shumë pranues duhet të themi. Po, pranvera. Po, pranvera si e pe intervistat. Pranvera, do bëjmë një kontroll të audios, se po gjithashtu kemi një problem me audion tënde në këto momente. Vjen me shumë probleme, erdhi me një problem me zëri. Në fakt, një situatë ku të dy zotrinjt e pranonin pra në shoqëri, ne nuk duhet jemi paragjykues, ne s'kemi pse, arrestimi gjithashtu nuk ishte pse t'ishte të bëjë një arrestimi tillë. Por ndërkohë institucionet nuk e reflektojnë atë çfarë thot popullata. Këtu nuk kemi një sondazhe, po marrim shkas nga dy mendime. Unë i shëndroj pak asaj që thash pak, që e shpjegova shkurt pak më parë, që sa po ka filluar në fakt që të flitet, sepse ka qënë gjithmoni pranishë fenomeni, po nuk them të flitet, por ja për shembull ky rasti që ndodhi dhe që po bëhet publik, jam e sigur që do u jap zë shumë problematikave që lidhen me komunitetet, po dhe me persona që nuk janë pjesë të komunitetit rom, dhe që punsojnë fëmi dhe i shfrytëzojnë për të lypur, po edhe për aktivitetet tjera shpesher kriminale. Dhe unë mendoj që po fillon të jepet zë, se deri tani nuk isha dëgjuar, më dhe që të bëhen rastet tila të bëhen publike dhe televizive. Okej, është letë temi rasti i parë në ka shumë ka. Unë mendoj që kjo është aksion i parë dhe mund t'i hapë rrugën aksioneve të tjera, të institucioneve, që këto rastet shikojnë me seriozitet, dhe kur të me seriozitet, jo për të luftuar fenomeni dhe për të luftuar individet që janë të përfshirë në këtë fenomen, por për të punuar seriozisht që ato persona të integrohen, pavarësisht se unë e di që është shumë e vështirë që ato të integrohen, sepse ato e kanë pjesë kulturës të tyre tani atë mënyrë jetese, por të punohet seriozisht për të filluar të integrohen, të punësohen. Okej, ne nuk karakterizohemi si shtetë social, dhe nuk është se kemi politika sociale për të lavdëruar. E qartë, po. Kështu që prandaj, mendoj që do jetë domosdoshme, edhe pse nuk jam dakord, që do punojmë pak me forcën shtrënguese, në mënyrë që të arrijë një shkallë sensibilizimi pak më e lartë. Po, do jepen disa shembuj për të parë. Besoj që kështu do ndodhë, por jo se jam dakord që do ndodhë kështu. Por nuk është vetëm pjesë e komunitetit, ta zotria, nuk është vetëm komuniteti ai i cili del dhe lyp, një komunitet i caktuar. I lartë i komunitetit, por nuk jam vetëm komunitet, ke nga zonat rurale që vinë nga vendet e veriut të Shqipërisë që vinë Tiranë dhe lypin edhe i kemi parë pothuajse çdo ditë në rrugët e Tiranës. Unë do doja të thjesht dy gjëra. E para, ata nuk duan të integrohen, nuk është e vërtetë që nuk duan të integrohen, por duhet të ketë një lloj planifikimi shumë të mirë dhe strukturave që të jenë efikase për të integruar. Patjetër. Se që të thuash që një minoritet apo një grup i caktuar shoqëror nuk do të integrohet, do të thotë që ata duan të jetojnë në varfëri, ata duan të jetojnë atje në atë zonën e tyre, etjera, etjera. Ndërkohë që unë, me rastet që kam ndjekur dhe ndjek, shohë që ata kanë shumë dëshirë të integrohen, po shpeshherë shohë një barrierë për para që e kanë vështirë që ta thyen atë barrierën. Pra, për të integruar ato, duhet pa tjetër që institucionit të luaj rol aktiv, institucionit të luaj rolin e ti të vërtet, ashtu që është përcaktuar në një legislacion, me ligj, sepse në shumicën e rasteve ne nuk ankohemi për ligjet të këqija, pra ankohemi për zbatimin e ligjeve në vendin tonë, dhe në momentin që ne të shohim vërtet, jo vetëm raste precedente të dënimit, sepse nëse do t'i referohem përsërisht asaj të Korçës, precedenca ndodh që t'ketë edhe të negativitetin e saj. Dhe unë nga bisedat që kam pasë me vajza dhe me gratë të komunitetit rom, thonë që tashme nuk do lindi më fëmijët tanë
që janë të martuara apo të lidhura në moshë 14 deri në 16 vjet, që... nuk do shkojnë që të lindin në maternitet, po do lindin në shtëpi, që është akoma më po kjo është e tmerrshme. Që është akoma më vështirë dhe më keqe për frendozën. Do të fitojnë besimin. Ne nuk ka besim. Ato janë viktima në vetvete, sepse një person që ka lindur në ato rrethana, është rritur në ato rrethana, bëhet viktim e aspekteve negative të jetës së tyre dhe kulturës së tyre, dhe sigurisht që bëhet një individ që e ka të vështirë pastaj të përshtatet me një mënyrë jetese. Okay. Jo se nuk duan, por është e vështirë si mendim se mori kthyer në lidhje. Precedenti jo gjithmonë është pozitiv. Pra, precedenti ka. Jo, në këtë rast unë e quaj negativ precedentin, por e kuptoj që mund jetë domosdoshëm. Por mos dërën dakord. Okej. Mirë, pranvera. Po. Si e pe opinionin qytetar, që morëm në fakt? Ishte shumë objektiv, absolutisht i vërtet opinionet e tyre, dhe ne kemi një shprehje që të paktën në veri përdoret që lypja faqin e zezë ka, po pa gjësle. Kështu që ato sigurisht që kjo gjëja prodhon për ta. Jo, në këtë rast të nxjerr kamë rrog. Të nxjerr kamë rrog. Në fakt edhe unë përmenda më përpara që ata refuzojnë shpeshherë dhe punë që u ofrohen, sepse kjo është një formë më pasive të marrit para dhe nganjëherë fitojnë më tepër. Por ne kuptojmë gjithashtu që ka shumë disa avantazhe të tjera që dëmtojnë fëmijën gjithashtu, pasi rrituri deri në një farmace mund ta marrë vendimin vet. Por kur merr vendime për fëmijët, pastaj kalojmë në shfrytëzim të fëmijës dhe në neglizhencë apo në shkelje të këtyre ligjeve që shteti jon i ka vendosur pikërisht për të mbrojtur ata që janë më të disavantazhuar të veçlit, të cilët nuk flasin dot dhe nuk luftojnë dot për drejtat e tyre. Për këtë arsye, kjo është një fenomen shqetësues dhe unë do thoja që unë e para përpiqem që të mos i sponsorizoj, që do thotë të mos japim para sado që ndjejmë keq ardhje kur ne shikojmë me këta fëmijë në krah. Unë si zotëria në fakt më shumë tentoj ku ja para atyre të moshës tretë të cilet janë të përpjekur të mbledhin kanoqa dhe duan të ndihmojnë ndoshta pensionin e tyre apo dardhurat e tyre, pra përpiqen ta bëjnë një punë. Jo thjesht të zënë kryqëzimin aty rrugën dhe shpeshherë dhe do të mendojnë. Ka një lloj mentaliteti pune, thua, në çfarë do lloj, edhe nëse ajo puna është ajo punë pa taksuar në një farë forme, po. Sado që përpiqemi ta mohojmë, e vërteta është që komuniteti rob dhe egjiptian janë një mini kulturë brenda tyre, pra kanë kulturën e vetë të brendshme dhe ata nuk, një nga konceptet bazë që ata kanë, nuk mendojnë dot për pasojat e fatgjata dhe nuk ndërtojnë dot objektiva fatgjata. Flas në masën ndërmuese se ka përjashtime. Patjetër, po. Për këtë arsye ata mendojnë sot për sot. Nëse un kam buk sot, un jam në rregull. Ja të kem dhe nesër kush është si un. A nuk mendojnë dot gjatë. Në Kosovë nuk e shohin këtë fenomen, në fakt. Duhet ta themi pranvera që nuk e shohin këtë. Shkon shqiptarët atje. Ëh? Shkon shqiptar, pra familje shqiptare që shkojnë shqiptar, dhe lypin në Kosovë. Po, është e vërtet dhe un jam në kontakt me persona të tillë dhe e di që shkojnë. Kam kontakt me lypin atje. Po, thjesht vetëm për të diskutuar është debati gjerë, pastaj mbi atë është minikultura, është kulturë e tjera e tjera. Ne të paktën e dim shumë mirë që edhe në kohën e komunizmit, komuniteti rom dhe ai rom specifikisht kishte një lloj lehtësire, një lloj lëshimi nga ana autoriteteve. Ata ishin të vetmit që mund bënin tregti në mënyrë informale, apo jo? Ata ishin të vetmit që mund të jetonin në zona ku donin, vetë ndërtonin ku donin dhe s'kisha asnjë lloj mase nga institucionet. E njëjta gjë vazhdoi edhe me demokracinë. Komuniteti rom dhe egjiptian më së shumti ai rom. Kam një pyetje për të bërë gjetje. Dua një këndvështrim shumë të sinqert. Dakord, po, unë mendoj që roli jonë si qytetar i këti vëndi, nëse duham që ti marim taksa, duhet jemi, pra, një detyrim qytetar është edhe të paguajmë diçka. Pra, unë i japë vëndit tim, i japë me profesionin tim, i japë me detyrat e mija, familja ime gjithashtu, ne që jemi në këtë panele, tjere, tjere. Dhe ngre zërin tim për të kërkuar logarinë e sër pas nesër. Unë duhet të kuptoj, pra, ku mungon përse një komuniteti saktuar, apo një shoqëri, po marrë një komuniteti saktuar, me të gjithë lirinë që duhet të ketë në një vënd, qëfar mungon që të japin dhe ata kontributin e tyre në shoqëri? Ndërhyrja në kohë. Jo, s'ka problem. Pra, ndërhyrja në kohë. Duhet që shteti me politikat e ti të ndërhyrë në kohë, në momenti që e ka të nevojshëm një fëmijë i komunitetit të rom dhe egjiptian për të arsimuar, për ndjekur arsimin, në momentin që ai fëmijë ka nevojë për të marrë një profesion, që më pasaj të jetë kontributor për vendin tonë, ashtu si çdo pjesëtar tjetër i shoqërisë. Në momentin që ne çalojmë, kemi mungesa ndërhyrjes në kohë me një lloj efikasiteti, ne do shohim që këto
edhe kur të vi mosha e punës, po edhe më te do krijon atë qerthullin e varfërisë. Edhe nuk mund dalin dot nga ky qerthull i varfërisë. Sepse nëse ai lind në një familje të varfër, nëse ai lind në një familje që nuk ka profesion, në qoftë se ai nuk vazhdon arsimin, në qoftë se ai nuk merr askush nga ne ska ardhur nga një familje e oligarkë. Jo, por ama ti ke pasur mundësinë me baban edhe me nënën, që thjesht në mëshirë të qytetarëve dhe nuk ka çfarë kërkon, sepse i ka lënë në mëshirën e personave që mund të japin diçka. Dhe nuk ka çfarë kërkon. Dhe nuk e kemi ne të organizuar lypjen si për shembull vende nordike që paguajnë vetë taksa. Persona që lupin. Është profesion, atje ka dhe kurse se si të organizuar për të kërkuar. Jashtë në vendet e bashkimit evropian ka në Amerikë për shkakun ke kurse se si të lupësh. Okej, nuk e di këtë. Ka politika në shumë shtete ka politika edhe integruese që kanë lupjen profesion. Pavarësisht se ne jemi duke luftuar lupjen dhe nuk duhet që Amerika ka lupjen profesion thua dhe ndërkohë ka kurse të cilat ofrojnë për mënyrën se si duhet lupin. Okej. Ose nuk e di nëse keni parë filmin për futbollin të pastrehët, skuadrat e futbollit angleze që të pastrehët ishin të organizuar dhe tani është kampion ndërkombëtar i të pastrehëve që luajnë në kampionat ndërkombëtar. Po, ka shumë raste edhe nëse që janë reale, nuk janë. Çfarë duhet të shtoja? Unë do thoja që mundësia dhe kapaciteti i kësaj shtrese, le themi të shoqërisë, për të përfshirë dhe për të integruar, është më e vështirë se sa e një person, le themi të nisim unë dhe ti nga zeroja. Pra nëse neve mund të na heqë çdo gjë, të gjitha aftësi që neve le themi kemi marrë, deri më sot, edhe të grisim diplomat, sërish ne kemi marrë disa modele të cilat nuk e kemi konceptin dhe mendësinë e varfërisë të instaluar kaq thellë në mendjen tonë. Dhe nesërish jemi duke menduar për mbijetesë dhe për të gjetur mënyra për të dalë nga situata jonë. Ndërsa shpeshherë në kulturën e tyre po edhe në modelet që ata shikojnë rreth rrotull, janë të brumosur në ndjesinë dhe në mendësinë që un kaq mund të arrij dhe deri këtu është kapaciteti im. Dhe e kanë shumë të vështirë ta thyen qoftë edhe këtë besim të gabuar të vetes tyre. Po nuk pati ndërhyrje nga shteti. Pra në momentin që ndërhyn shteti, i jep dorën, atëherë ato mund të dalin nga ky qerthull i varfërisë. Okej, okay, mirë, ne unë mendoj që ne bëm një përmbledhje në lidhje me këtë temë, po do kemi mundësi her pasere që të mblidhemi për ngjarje të tilla të ngjashme. Urojmë që të ketë sa më pak, po do t'i kemi tema diskutimi për t'i folur me njëri tjetrin. Nëna sa rrezikon në këtë rast? 2 deri në 5 vjet është. Por nuk besohet që mund të jetë. Okej. Urojmë që mos ndodh, le të jetë një ngjarje reflektive, le të jetë një ngjarje reflektive. Faleminderit Eranda, faleminderit Gent, pranvera faleminderit si gjithmonë. Ndërkohë do të ndalemi pas pak tek shqiptarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka një vizitë kryeministrit atje, një vizitë me diasporën, por disa kanë zgjedhur të shkojnë, disa kanë refuzuar. Pse? Pas pak.